на кои МВР им издало незаконски лични карти. Katër qenë 24 personave nga pushteti, Ministria e Punëve të Mbrendshme, në bashkëpunim me organet tjera shtetërore, u kanë dhënë letër njoftime false, njoftojnë në një konferencë për shtyp Ministri Oliver Spasovski. Pa mos e respektuar procedurën për dhënjën e vendimeve për vendqendrim dhe vendbanim, personat nga pushteti në mënyrë të paligjshme kanë mërë dokumente personale gjatë kohës së ministres Jankulovska, pohon Spasovski. Të gjithë personat janë në listën zgjedhore, që nënkupton se atyre është mundësuar të votojnë si votues në komunën qendër. Nga 23 persona ishin regjistruar në një adresë të njëjtë në banesa shtetërore. Me zgjedhje të rastësishme, ministri ka bërë hetim, gjatë të cilës është vërtetuar se në një qendër votimi, persona që në vitin 2011 kanë qenë të regjistruar në një listë zgjedhore, në vitet e ardhshme janë paraqitur si votues. Në vitin 2011 ata nuk kanë qenë të regjistruar në listën zgjedhore. Lista zgjedhore filloi të mbushet në vitin 2013. Në vitin 2014, lista zgjedhore me dy persona të rinj nga pushteti që votojnë në komunën qendër. Kulminacioni ndodhi në vitin 2015. Të gjithë që kanë votuar atë vend votim, përveç tre personave, janë qytetarë të komunës së pushtetit. Ja certifikata e pronësisë, të nderuar qytetar dhe përfaqësues të medjeve, banesët janë në pronësi të shtetit. Pushteti ka vendosur njerëz nga pushteti në banesë që janë në pronësi shtetërore. Ministri Spasovski paralajmëroi se Ministria e Punëve të Mbrendshme e ka intensifikuar hetimin për keqpërdorim të pozitës zyrtare dhe të autorizimeve. Në të njëjtën kohë, është iniciuar edhe procedura administrative për anulimin e letërnjoftimeve të falsifikuara.